Teatri i qytetit të Prishtinës do Donau prezentuan mbrëm në festivalin e komedis. Ku, çka, komedi kjo, originale sa dhuron buzqeshje aq të dhemb. Një përjetimi veçant, dram dhe spektakl. Nora, Liza dhe Sofia janë gjithnjë në pritje të një roli të madh, që do të sjellë famë. Mes dëshirës së zjarr për profesionin që kanë zgjedhur dhe realitetit të trisht që i pushton mbërrin postieri. Një kuror të veçantë e dërgon tek aktoret. Për vite me radh, edhe ai ka dashur të bëjë aktor. Fati bashkon katër personazhet, përvojat e tyre, historitë personale, zhgënjimin, pasionin dhe dëshpërimin. Publiku e ka pritur mjaft mirë shfaqjen tonë. Për neve është privilegj të jemi para një publiku kaq të mirë, tha kështu për Radio Televizionin Presheva, regjisorja kësaj shfaqje, Elmazi Nura. Kam një përshtypje shumë të mirë për publikun, publiku e priti mirë shfaqjen, kjo është ajo që është shumë e rëndësi për neve, për arsyen për cilin kemi ardhur nga teatri Dodona që të përfaqësojmë, do të thënë teatrin Dodona këtu. Kështu që kjo është përshtypja ime e parë për krejt këtë punë që ne kemi bërë. Por sa i rëndësishëm është çmimi për këtë shfaqje? Është një diçka tjetër që e bën më të rëndësishme pjesëmarrjen në një festival. E bën të rëndësishme pjesë audiencës në mënyrën se si audienca e pret shfaqjen. Dhe derisa audienca lidhet me shfaqjen dhe frymon bashkë me shfaqjen, për mua kjo është më e rëndësishme. Kështu që nga koha që ne kemi shfaq komedin, këtu më duket që komedia flejti dhe audienca se cilën nuancë të komedisë e ka perceptu, po jo vetëm në formën që qesh në njërë të shfrenume, po që ta marë dhe ta kthej tek aktori. Për aktorin, mentor Zymberaj, nostalgia ishte edhe më e madhe pas 18 viteve vjen në këtë skenë dhe luan rolin kryesor në këtë komedi. Publik dinjitoz, e kam në kuadrin e shfaqjes dinjitoz, për shkak se dhe atë sa është dhe vlera e shfaqjes, asë njëri edhe artisti ka nevoj nga njerë nga skena ta ketë partner shikusin edhe i nevojti taj partner që me u balataqu me to, kështu që ne patem knacin shumë të male që të balataqohemi me një shikus të mrekullueshëm. Aktoria e cila luajti rolin e Norës, ndahet e kënaqur me mikpritjen e publikut preshevar. Sonte është një natë shumë e mirë, një atmosferë shumë e mirë. Falenderojmë këtë publik që ka numër aq të madh edhe si që pa e mirë përretën shumë mirë shfaqen. Ndërsa për mua nuk është hira e parë, është hira e tretë ose viti i tretë radhës dhe që vim e projekte teatrore në Presheva edhe kom përshtype shumë të mira dhe më shumë qefë kom pranu kër kemi dëgju që kemi marë në Presheva. Publiku i cili ka përcjell shfaqjen e Dodonës mbetet i kënaqur me interpretimin e roleve të aktorëve. Ishte një komedi me plot satirë, me plot vrejtje të fenomeneve shoqërore. Aktore dhe aktori në mbërthyn tanë kohën me lojën e tyre të bukur, gracioze. Unë mendoj se u knaqen edhe gjithë spektatorët. Duhet që ma shpesh të kena kësi shfaqe, që ose flasin për mbajtjen ose strukturën e komedis, ma merë mendja se e ka rritë qëllimi se ka qenë shumë nivel të atashëm, si roli aktorëve, si përmbajtja, si mesajji që ju përqëllës për ato të mentat cilët fatkesisht i prekën mirë edhe i thonë bunë, sidomos antivlerat që jënë të paracitë në artën dhe në kulturën, por përgjësi edhe në shoqërinë tonë. Kritiku i cili udhëheqë tryezën e debatit në këtë festival në Bi Islami vlerësoi dukshëm komedinë mbrëmshme, pasi brenda kësaj ka pasur elemente të ndryshme që janë paraqitur nga aktorët. Ka pas një energji të fuqishme të aktorëve, natyrisht edhe raportet, relacionet ndërmjet aktorëve kanë qenë shkëlqishëm, por edhe është kriju një karakter natyrisht. Kemi elementet të karikaturizimit, elementet të ironis, elementet të paraqitjes disa mangësive të cilat nga përcjellin natyrisht kanë qenë në formë të ironis, satires, po në përgjësi si teatr i ritualit, i dans teatrit të ashtu gjytur, i lojës, i këngës, ishte vërtet një gjarë e shkëllqishme. Dërsa sonte në ora 19:30 para publikut preshevar do të prezentohet teatri i Tetovës me shfaqjen Çifti i Çuditshëm.